Dhe teksa turizmi merr financim nga bankat, ky sektor vion që të marrë vëmendjen e mediave ndërkombëtare. Kësa herë janë ato britanike që shkruajnë, vlerësojnë natyrën e veçantë, kulturën e pasur, por edhe çmimet mjaft të favorshme. Pak ditë para se Channel 4 të transmitoj dokumentarin kushtuar thesarit të fshehur 7500 vjeçar të linit, gazetaria e njohur britanike Bethany Hughes ka vendosur të rrëfejë udhëtimin e saj në Shqipëri. Në një shkrim për Mail on Sunday, ajo tregon se si së bashku me bashkëshortin dhe dy vajzat vendosi të njohë më mirë Shqipërinë. Udhëtimin e nis nga Kalaja e Krujës, ku thotë se tashmë e kupton pse Lord Byron u magjeps me bukuritë e këtij vendi. Më pas është rradha e rivjerës shqiptare, duke nisur nga Vlora për të vjuar në gjirin e Karaburunit deri në Sarandë. Shqipërinë si destinacion turistik e ka sugjeruar edhe e përditshmja britanike dhe Telegraph. Në një shkrim të gjatë të saj thuhet se me një vim bregdetar që shtrihet përgjatë detit Adriatik dhe Jon, Shqipëria ka filluar të tërheqë vizitorë ndërkombëtar fal peizazheve të saj magjepse. Gazeta britanike nënvizon se Shqipëria është përgatitur si për pushime në qytet në fundjavë, ashtu edhe për aventura më të mëdha dhe mbi të gjitha me një buxhet mjaft të favorshëm. Edhe faqja amerikane e udhëtimeve Travel of Path e ka thellësuar Shqipërinë vendin perfekt për t'u aratisur gjatë pushimeve të verës. Me kostot e ulta në akomodim dhe ushqim, vendi ynë sfidon vendet europiane që konsiderohen elitare në turizëm.